Një ngjarje rënd ka tronditur në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune komunën e Santa Maria Monte në Pizat e Italisë, pasi si pasojë një sulmi me armë mbeti i vrarë 25 vjeçari shqiptar Kevin Muharremi. I riu shqiptar, i cili ishte pasagjer në sediljen e parë në automjetin ku ndodhej së bashku me shokun dhe kushëririn e tij, po kthehej nga një klub nate kur u qellua nga një automjet që ju preu rrugën. Autorët e ngjarjes u larguan menjëherë nga vendi i krimit. Autoritetet italiane po monitorojnë të gjithë kamerat e sigurisë në zonë për të gjetur gjurmë të vrasësit, ndërsa karabinierët po intervistojnë gjithashtu disa dëshmitar të cilët thanë se kishin dëgjuar 3 të shtëna. Plumbat që e goditën në qaf ishin fatal për 25 vjeçarin që ndroi jetë menjëherë në vend ngjarje. Mediat italiane shkruajnë se i riu shqiptar, i shoqëruar nga kushëriri dhe miku i tij, po kthehej nga një klub nate ku kishte pasur konflikte me persona të tjerë dhe deri më tani kjo mbetet pista kryesore e hetimeve. 25 vjeçari shqiptar, i cili jetonte në Itali, ishte punonjës në një lavazh dhe servis makinesh.